Pas debatit të ngrodh me Eglën, Ledjona përfundon në një gjendje shpirtërore të ndërlikuar. Ndjenjat e saj janë të përziera dhe një lot I thellë rrjedh prej syve të saj, shpërfaqur si shenjë e një trishtimi të fshehur. Përlotja e saj ngren nivelin e tensioneve në ambient, duke bërë që të pranishmit ndjen të pasigurt dhe të emocionuar nga situata e ndodhur. Ledjona, e përshkuar nga emocionet dhe dëshira për të ndarë historinë e saj, ndihet e ndaluar nga Eglë, e cila e këshillon të mos e tregojë atë. Ky moment I ndalimit I shton frustrim Ledjonës dhe e bën të ndihet sikur është e pafuqishme për të shpërbërë murin e heshtjes. Në këtë situatë del në pah konflikti midis dëshirës së Ledjonës për të ndarë dhe dëshirës së Eglës për të mbajtur historinë e fshehur. Përpjekjet e tyre për të menaxhuar këtë tension krijojnë një atmosferë e cila ka ndikim jo vetëm në të dy, por edhe në të gjithë rrethin e tyre shoqëror. Përlotja e Ledjonës shton një dimension emocional dhe nxitës në ngjarjet e pashpjegueshme që ndodhin në këtë moment. Shikuesit do të mbajnë hovin e tyre, duke pritur me padurim për të parë se si do evoluojë kjo histori dhe si do të ndikojë mbi zhvillimin e personazheve dhe raporteve në të ardhmen.